Të dashur student, të nderuar koleg, sot është dita parë e vitit akademik 2020-2021. Ky vit fillon ndryshe nga vitet e tjera. Në këtë vit akademik, Universiteti i Shkodrës ka përcaktuar mënyrën e zhvillimit të mësimit, duke patur parasysh kompleksitetin e situatës, duke ruajtur misionin ton arsimor dhe shkencor. Shpresova shumë që sot unë do të isha përballë jush në auditor, duke ju uruar mirëseardhjen. Por situata e pandemis na kufizon këtë takim. Ne duhet të përmahemi rregullave shëndetësore për hir të vetvetes dhe të tjerëve. Uroj dhe shpresoj që kjo situatë të mbaroj sa më shpejt dhe t'i kthehemi mësimit në auditore. Të nderuar koleg, ju falenderoj për punën e palor, për kushtimin dhe sakrificën që treguat, për mbylljen me sukses të vitit akademik 2019-2020. Vit i cili na vuri në një situatë të pazakontë. Në muajin e fundit, struktura drejtuese dhe vendimarrëse të Universitetit Shkodrës kanë marrë të gjitha masat për të ruajtur shëndetin e studentëve dhe të stafeve të universitetit tonë. Kanë miratuar rregulloren për masat anti-COVID-19 dhe mësimin online. Kanë punuar incentivisht për të përmirësuar infrastrukturën e komunikimit dhe në këtë vit shkollor do të përdorin metoden online Microsoft Teams që është e nevojshme për të vazhduar procesin mësimor. Ju bëj thirrje të gjithë studentëve që çdo informacion për regjistrimin, orarin, tutorin e çdo grupi mund ta gjeni në faqen e Universitetit Shkodrës. Ju inkurajoj, sa kohë që mësimi do zhvillohet online, përkushtohuni, kini vëmendjen maksimale, sillni dhe ndani idetë, eksperiencat dhe ëndrat tuaja. Për shtatja juaj, në kohë ndaj kushteve, përpjekjeve dhe mirë kuptimit të ri, do të na çojë ne në një menaxhim të suksesshëm të këtij procesi mësimor. Jam e sigurt se nuk do të ndalemi duke punuar së bashku, përmes ndihmës reciproke, dialogut dhe bashkëpunimit, duke kapërcyer çdo vështirësi që mund të na ndalë. Një përshëndetje e veçantë është për studentët e vitit parë, që sot ju bashkuan për herë të parë familjes së madhe të Universitetit Shkodrës. Mirë se erdhët, faleminderit që zgjollët universitetin tonë dhe na besuat vitet kryesore të formimit tuaj. E di që jeni mbushur plot me shpresë, ëndra dhe përkushtim. Nofta, po mendoni, nëse keni bërë zgjedhjen e duhur, nëse do t'ja dilni, nëse ja vlen kjo sakrificë, ju jeni në vendin e duhur. Për para 35 vitesh, isha studente që për herë të parë ula në auditorit e këtij universiteti. Këtu, ëndra ime filloi dhe mori krah. Me lejoni t'ju them, se Universiteti i Shkodrës ka një përvojë mbi 60 vjeçare, ofron personel akademik të kualifikuar, i cili përbën asetin me potencialin më të rëndësishëm. Ka diplomuar breza profesionistës shumë të kualifikuar në shkencat humane, mjekësore, natyrore, kompjuterike, ekonomike dhe juridike, të cilët janë punësuar në një treg të barabartë me çdo student tjetër. Jam e sigurt se pas disa viteve do largoheni nga këto auditore, të aftë, të sigurt, plot dije, gati për të përballuar me tregun e punës, për të dhënë kontributin tuaj në fushat përkatëse. Duke ju uruar suksese dhe mbarësi stafit akademik dhe stafit të universitetit tonë, ju uroj suksese të gjithë studentëve, paçi fat në rrugtimin tuaj.